Ky mesazh që ushton sot këtu, ja krahënori juaj të dashur protestues bashkuar Milot, e që jam i bindur do të ushtoj nesër nga Shkodra që nuk e pranon poshtrimin. Diskriminimin, urrejtjen, përçmimin, që i ka treguar me fjalë, me vepra, njeriu më i dështuar, më i korruptuar, më i paaftë dhe më i inkriminuar në 30 vite të tranzicionit shqiptar. Nesër, Shkodra do t'ja jap mesazhin e Tiranës. Si që ka ditur t'ja jap gjithmonë autokratëve dhe diktatorëve.